Një i para burgosur dhe një i dënuar ndëruan jetë në qendrën spitalore universitare për shkak të problemeve me zemrën. Viktimat janë Fadil Hoxha nga Lushnja dhe Adema Lushi nga Saranda. 54-vjeçari Fadil Hoxha ishte shoqëruar dje nga policia e Lushnjës pasi ishte denoncuar për vjedhje të ullimve. Ai ka shfaqur probleme shëndetësore në ambientet e paraburgimit dhe është dërguar menjëherë për në spitalin e Lushnjës dhe më pas drejt QSUT-s ku ka ndruar jetë. Burime pranë QSUT-s thanë se pacienti u paraqit me probleme të rënda shëndetësore. Ai është nënshtruar trajtimit mjekësor, por nuk ka mundur të mbijetojë. Familjarët e tij fajsuan policinë si shkaktarje të ngjarjes. Ne akuzojmë policinë e shtetit. Për çfarë arsye? Arsyeja se është torturuar. Ne s'dim gjë. Është si vani lapsa. Është me dhe është në kemp. Personi ishte në kemp. Invalid. Ishte invalid. Tani nuk e di më ai mori ilaçet. E kanë marrë nga rajoni, e kanë çu në spital të Lushnjës. Ato e kanë shoqëruar, kanë prumë mjek këtu në gjendje shumë të rëndë. Kur kam ardhur ne ishte i ftofët na këmbët. Unë e dinja që do ndodhte kjo. Kjo dije në orën 12 kur kam shkuar në rajonin e policisë. E dija që do ndodhte sepse ja e njihja shumë mirë, ishte daja im, nuk pranonte bërtimet, nuk pranonte kithurat, nuk pranonte asgjë. Ka pas mundjen e tillë që nuk pranonte dhe i porosita. Më kanë dhënë me dhunë jashtë portës. Pretendimet e familjarëve janë hedhur poshtë nga policia e Lushnjës, e cila theksoi se ky shtetas ka deklaruar se vuan nga tensioni i lartë dhe ka patur me vete ilaçet, të cilat i ka marrë rregullisht. Policia sqaron më tej se për një ilaç shtesë që është kërkuar nga paraburgosri janë njoftuar menjëherë familjarët. Sipas policisë, familjarët nuk kanë pasur asnjë ankesë për trajtimin e problemeve të tij shëndetësor deri në momentin e përkeqësimit të shëndetit të tij, kur policia ka bërë menjëherë shoqërimin për në spitalin e Lushnjës. Ndërkohë, burgosri Adema Lushi, rreth 60 vjeç, mësohet se ka ndruar jetë në reanimacionin e kardiologjisë rreth orës 5:20 mëngjesit të dieshëm, po nga problemet në zemër. Ai ishte transportuar aty nga burgu i Fierit, ku po vuante një dënim prej 4.8 vitesh burg për trafik droge.